Edhe pse interesi për punimin e veshjeve dhe kostumeve popullore ka ardhur duke rënë, në Elbasan ka ende artizan që po e mbajnë gjallë traditën. Zhaneta Toma është njëra prej tyre. Ajo ushtron këtë profesion prej disa vitesh. Dëshira dhe pasioni u kultivuan nga e ëma. Kemi rreth 15 vite që punojmë me këtë punë, me këtë sanat. Edhe ka lindur pasioni, dëshira e gjitha ka lindur nga mami. Shikoja mami që punonte edhe ajo më shtynte që vazhdoja edhe unë. Pastaj më pëlqente. E bëj me dëshirë, me pasion. Në ndihmën e mamit kam arritë këtu ku jam. Veshjet që ajo prodhon kërkohen më shumë nga shqiptarët që jetojnë jashtë vendit, ndërsa qytetarët në Elbasan apo dhe qytetet të ndryshme zakonisht i marrin me qira, kryesisht gjatë festave. Përshitjen e kostumeve po shqiptarët që janë jashtë vendit, ndërsa këtu i marrin me qira dhe i kthejnë prapë aktivitete ose dasma, festat e abetarëve në qershorit. Trashëgimia e këtij profesioni tek e bia për Zhanetën është e vështirë, jo nga ana profesionale, por si pas saj nuk vlerësohet krahasuar me mundin që kërkon. Me gjithë shpirt do doja që t'ja trashëgoj edhe fëmijëve, por ta ardhurat që janë të pamjaftueshme nuk është se më shtyn shumë. Për ta nxjerr një kostum duhet shumë punë. Edhe nuk e merr vlerën e gjatë gjithë ditës që do qëndroj e lidhur në biznesin e saj. Por ndryshe mendon e ëma e Zhanetës, Trania, e cila e ushtron këtë profesion prej më shumë se 5 dekadash. Ajo dëshiron që mbesa e saj të çoj përpara pasionin e grave të familjes. Po do kishit dashur të pasojë nga brezi në brez. Ashtu e kishim me qep. Treva e Elbasanit në Shqipërinë e Mesme numëron 37 lloje kostumesh popullore autentike me mbi 10 variante.